Përshëndetje të shikuesit të nderuar. Instituti i Kosovës për drejtësi ditë më parë doli me një raport të lidhur me punën për përkatësisht angazhimin e qeverisë Kurti 2. Ehat Miftaraj, drejtori ekzekutiv i këtij instituti, flet për këtë raport. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Sipas jush, ka lëvizje pozitive apo defekte kjo qeverinë gjatë këtij 100 ditësh që kaloi? 100 ditë të para, mund të themi se nuk kjo ndoshta një mos për mes cilave mund të vlerësojmë përgjithësi punën apo mos punën e qeverisë, por janë disa indikatorë për mes cilave mund të vlerësojmë se cilat janë hapa, cilë është drejtimi që do të marrë kjo qeveri të më thonë gjatë mandatit të saj. Instituti Kosovës për drejtësi në kuadër të programit qeverisja mirë ka bërë monitorimin sistematik të punës së qeverisë vetëm në raport me fushat që kanë të bëjnë me sundimin e ligjit, qeverisën e mirë dhe të drejtat dhe liritë e njerëzit. Çka kemi parë gjatë këtyre 100 ditëve të para, mund të themi që kemi parë që kjo qeveri ka ndërmarrë disa veprime të cilat drejtohen në drejtim të asaj që ka qenë edhe pjesë e fushatës parazgjedhore, që ndërlidhet kryesisht me proceset të rëndësishme si që është vetingu apo konfiskimi i pasurisë e fituar një të kontrolleshme të dhënë pasurisë e pa justifikushme, por edhe proceset të tjera të cilat së paku në popull si është kanë mbështetje të madhe apo ka qenë kërkesë e popullit. Si të qovë nëse mund të përmblidhet shkurtimisht cilat janë gjetjet kryesore të raportit lidhë me një qëndishme, por mund të themi që kjo qeveri në këtë fazë kemi parë që ka probleme serioze në planifikim. Nëse më mirët për bazë fakti që kjo qeveri vetëm gjatë të vitit 2021 në agendën legislative ka para parë miratimin e 191 ligjeve dhe deri më sot është miratuar vetëm një ligj dhe një ka kaluar në shqyrtim të parë në Kuvendin e Kosovës, por edhe duke marrë për bazë praktikat e mëhershme të legislaturave të mëhershme, mund të themi që do është legislatura me sukseshme që ka miratuar një numër të madh të ligjeve, plus jo brenda një viti kalendarik, por 3 viteve, ka qenë legislatura me njërë pas shpallës së pavarësisë, kur ishin miratuar më shumë se 100 ligje, do të thonë brenda 3 viteve. Andaj, miratimi apo planifikimi për të miratuar 190 ligje brenda një viti kalendarik është jashtëzakonisht ambicioz dhe pothuajse i parëshëm në praktikë. Kjo për faktin që qeveria mund të dërgoj ligje në kuvend, por kuvendi pas të komisionet përkatëse kanë procedurat, i kanë afatet kohore për mes të cilave pëthoj se bënd të pamundur që këto afatet të respektojnë praktik. Pse si pas jush atëre kjo neglijencë? E thash, a ka fajt krejt qeveria? Në vërtet, plan programi është i qeverisë, agenda legislative është miratohet në mbledhen e qeverisë. E them, ka probleme serioze në planifikim, është të kuptueshme që dëshira për ndryshime është shumë e madhe, po dëshira dhe realitetit më thonë që mund duhet të përkojnë me njëra tjetrën. Nuk mund të planifikosh për të shkuar në hënë, kur thjesht më thonë nuk i ke as mjetet elementare, si të themi. Kështu që... Po të ndërhy këtu, a mendon se këtu ka defekte në aspektin në infrastrukturës profesionale, apo çka, pse atë? E para, kur bëtë agenda legislative, do të thotë që do ministri përkatëse dërgon në zyrën për planifikim strategjik, në zyrën për kryqëzimet ligjet të cilat mendojnë që kanë prioritet dhe do të miratohen brenda një viti përkatës, flasëm për vitin 2021. Kam qenë vetë drejtar i zyrës ligjore në Ministri Drejtësisë dhe e kuptoj të më thonë se sa është e vështirë për një ministri, nëse marrë për bazë Ministrin Drejtësisë, që brenda një viti të hartoj dhe të dërgojnë kuvend 30 projekt ligje. Kur morëm për bazë që ministrit kryesore, nëse morëm Ministrinë e Drejtësisë, Ministrinë e Punëve të Mbrëmshme, janë duke përballur me procese jashtëzakonisht të ndërlikuara, komplekse, si që është vetingu, kodi civil, tani më projekt ligje për pasurinë e pajustifikueshme. Ministria e Drejtësisë është në një proces jashtëzakonisht të rëndësishëm, si që është rishikimi funksional i sektorit të sundimit ligjet, që duhet të përfundojë me një strategji sektoriale për sistemin e drejtësisë. E shumë iniciativa tjera ligjore si drejtësia komerciale, paku e ligjeve të gjyqësorit ku ju hin ligje për këshillin gjyqësor, këshillin kryesor të Kosovës, gjykatat, prokurorin e shtetit, përgjegjësinë disiplinore
përgjigjëtor dhe prokuror dhe ligjin për gatimin e drejtësisë, ligjin për kërkimin special, domethënë një pakë e ligjeve të cilat kërkojnë përkushtim, kërkojnë angazhim, por çka është më e rëndësishme kërkojnë koordinim me institucione të tjera, këshillë gjyqësorë, këshillë kryal, partnerët ndërkombëtar. Dhe kur brenda një viti përcakton ose parashet planifikantë mbretësh gjithë këto ligje, thjesht përsëris nuk ka kohë, edhe pse e kemi dëgjuar disa herë zëvendës ministrin e drejtësisë, zotin Sallah, ose po thasë po punojmë ditë e natë, unë prapi thamë se nëse punoni 24 orë në ditë, prapë nuk keni kohën e mjaftueshme që gjithë të ligje të miratohen gjatë vitit 2021. Dhe çka është pas taj e keqë është që nëse dërgonë në kuvendin e Kosovës ligje gjatë vitit 2021 dhe të njëta nuk mund të miratohen, pas taj në vitin tjetër të më thonë këthe janë brapa, kështë që në kuptim planifikimit unë besaj që kanë mundur të punojnë shumë mirë, shumë është me interes për publikun që të planifikohen 10 ligje dhe ato 10 ligje të përfundojnë si dohet për të vazhduar pastaj me vitin tjetër. Kjo qeveri ka legitimitetin e plot popullor, është ndër qeveri që ka marrë edhe më shumë se politike, fuqin politike. Absolutisht, do të ka numrat në kuvend, pothuaj se janë të pavarur dhe nuk e kanë nevojën pas për ligjet të cilat kërkon shumica e thjesht, ka partitë opozitare, kështu që nëse një qeveri e cila ka marrë mandatin për 4 vite, kjo agjencë legislative, nëse do të plotësojmë brenda 4 viteve, unë besoj që do të ishte sukses i jashtëzakonshëm dhe nuk ka pasur nevojë që këta planifikojnë brenda një viti kalendarik. Zoti Miftar, e vetë se edhe diçka po më intereson, sa ka profesionalizëm të njerëzit të cilët janë të angazhuar dhe duhet të promovojnë përkatësisht, të përgatisin këto ligje për aprovim, për dërgim, a ka profesionalizëm, a ka edhe aty më për militantizëm? Po vërin diçka të tillë, lutem? E para, unë besoj që një kryeministër, apo një ministër që merr një dikaster të caktuar, është e vetë kuptueshme që brenda 100 ditëve të para të bëhet skenimi i gjendjes në ministrinë përkatëse, të shikohen cilat janë planet strategjike, dhe më thonë, të gjdo ministrije përkatëse, dhe pastaj këto plane një farmyre të akomodohen apo të adaptohen bastë edhe të agjendës politike që ka ardhë qeveria në pushtet në raport me plan programin që e ka miratuar. Në anën tjetër, ne nuk duhet të harruar asnjëherë se në kuadër të çdo ministrie është e vërtetë që ka ekspert, ka profesionist, po flasëm për një administratë shtetërore e cila së paku pas shpallës së pavarësisë ka 13 vite dhe të njëjtit në farë mënyrë kanë planuar trajnime, kanë planuar specializime nga partnerët ndërkombëtar, të cilët mund të themi që janë në gjendje dhe mundën drejtë në mos tip përmbushin detyrat për qësitë të tyre në bazë të saj që përcakton ligje. Se do të qoftë, gjithmonë të kërë bazurë në përvojën time personale, sa kam qenë Ministri Drejtësisë, Këshillën Kral të Kosovës, edhe nëse qeveria Kurti ka në plan, në programin e saj qeverisës, projekte jashtëzakonisht të mëdha, ato projekte duhet të akomodohen brenda dokumenteve strategjike, po edhe dokumenteve si që është reforma evropiane, agjenda e reformës evropiane, që është një dokument që bëhet bashkë me Bashkimin Evropian, ku caktohen prioritetet e Republikës Kosovës me Bashkimin Evropian për të përmbushur marrëveshjen për stabilizim asocim. Dhe ky dokument pastaj në momentin që diskutohet me partnerët ndërkombëtar Bashkimin Evropian, mund të themi që është dokumenti kryesor, është udhërrefyesi kryesor i qeverisë përmes të cilëve caktohen afate kohore se kur duhet të përmbushen këto kritere. Në 100 ditë në parë edhe për kundër faktit që e kuptojmë, do të thotë që do të ishte shumë vështirë që kjo të arrijë, do të besoj që nga dita e parë zoti Kurti do duhet që të kishte takim me partnerët e Bashkimit Evropian, në mënyrë që në brenda 100 ditësh të caktohen prioritetet, do të thonë era, po që kjo ende nuk ka ndodhur. Andaj unë besoj që më lehtë është për Kosovën, më lehtë është për kryeministin Kurti, më lehtë është për çdo ministër të çdo dikasteri në qeverinë e Republikës Kosovës, nëse prioritetet i bëjnë bashk me partnerët ndërkombëtar. Dhe këto prioritete pastaj të ekzekutohen, të zbatohen, po ashtu në koordinim të plotë me ta. Kosova nuk, mund të themi që ka më së lehtë nga shtetet e tjera në rajon, sepse jemi të fundit sa i përket integrimit evropian. Dhe praktikat, përvojat, qoftë të mira, qoftë të këqija, të Kroacisë, Slovenisë, Serbisë, Shqipërisë, Maqedonisë, Maurit Zi, mund të shfrytëzojmë në mënyrë që të prosperojmë sa më shpejt drejt integrimit evropian. Në këtë fazë që jemi, unë e shoh që nuk kemi parë, si themi ndoshta, një komunikim që mirëfillt, qoftë me partnerët ndërkombëtar, qoftë edhe me shoqërinë civile, besoj që kjo është e meta kryesore kësaj qeverie të cilët
në shumë iniciativa legjore në bazë raportit tonë për 100 ditën, janë dërguar projekt ligje në qeveri në kuvend, po që nuk i kanë përmbush standardet minimale të konsultimit publik që është obligim ligjor, domethënë i cili është një rregullore miratuar nga vetë qeveria e Kosovës. Zotimi Ftare, ke përvojë, ke punu në Ministrinë e Drejtësisë, je dëshmitar kur edhe në qeverinë kur thinje, Ministre e Drejtësisë e njëjta ka deklaruar se vetingu do të ketë prioritet. Nëse i bazohemi vetingut në Shqipëri gjatë që 5 vite, është për respekt, kur e them atje, është me respekt me që edhe në faktorin ndërkombëtar ka bo një presion të jashtë zakonshme, një ndim të jashtë zakonshme. Me gjitha thënë Kosovë këtu, sa mundet vërtet i vetingu me qeni sukses shumë dhe sa kemi na infrastruktur njerëz të cilët duhet t'i prinë këti procesi. Kur e them këtë, duhet njerëz profesionist që e bo një verifikim të mirëfillt e jo pak me inante, me kaprice, me tendence, me ku e sheti këto? E pora, kemi thënë edhe në raport të 100 ditëshit që lëvizjeve të ndosje partia në pushtet është ndoshtë ndër partit më të zëshme se pokën e 4-5 vitët fundit që e kanë përkra dhe kanë marrë veprime konkrete për ta jetësuar vetingon. Për drejso, kjo përkraje, kjo mbështetje ka qenë shumë e theksuar, sa kanë qenë opozit, në qenë ka kuar kur kanë orë në pushtet, se po kënë bost të disa deklaratave, në bost të prononcimeve që shumë qëtë nga Ministri i Drejtësisë, qëtë nga zëvëns Ministri i Drejtësisë, të më dhanë shumë që ka luhatje në këtë drejtim. Për drejso, në të kaluaren, vizjave të vendosje, qëtë në plan programin e 2017 dhe 2019, kanë marë, përthoj se rekomandimet e Institutit të Kosovës për Drejtësi dhe kanë qenë pjesë e programit të tyre qeverisë, më thonë që është ofru qytetarëve në këto dy palë zgjedhje. Kohëve të fundit përshojmë që së pak edhe në takime që kemi me ta që ende nuk kanë të qartë, ende se kanë të qartë idejnë se si të duhet vetingu. Për Institutin e Kosovës për Drejtësi është e qartë se veting mund të quhet ky proces vetëm nëse do të bëhet përmes ndryshimeve kushtetuese. Nëse kjo nuk ndodhet përmes ndryshimeve kushtetuese, atëherë nuk mund ta quajmë në asnjë rrethon veting. Pse? Sepse bazë kushtetutës, siguria juridike për mandatin e gjyqtarëve të prokurorëve është e garantuar. Kushtetuta përcakton në mënyrë të qartë se një prokuror apo një gjyqtar mund të mirret mandati, mund të shkarkohet vetëm nga mekanizmat brenda Këshillit Gjyqësor dhe Këshillit Kryetar të Kosovës, qoftë përmes procesit të vlerësimit të performancës apo përmes disiplinimit të tyre në raste kur dënohet kryen shkelje disiplinore. Në anën tjetër, kohëve të fundit po shohim që Ministria e Drejtësisë është mes dy modeleve. Përmes ndryshime kushtetuese që si duket tani më janë tërhequr sepse thonë që si kanë numrat në kuvent, sepse është e vërtetë që duan 2/3 e votave të deputetëve shqiptarë dhe 2/3 të komuniteteve dhe mungesë të këtij korumës së themi numrave me 2/3 tani më kanë filluar të shurtojnë mundësinë që vetingun sipas tyre ta bëjnë përmes ndryshimeve kozmetike ligjore. Si do qoftë, Institut Kosovës për Drejtësi është i qartë, po edhe ekspertët e ndërkombëtar, po edhe vendor në çdo rast kur themi se do të bëjmë veting nëse s'ka ndryshime kushtetuese, nëse përmes ndryshime kushtetuese nuk përcaktuan kriteret, procedurat, siguria juridike për qytetarët dhe prokurorët, atëherë lehtësisht mund të kalojmë në arbitrariet. Në anën tjetër, Instituti Kosovës për Drejtësi në kohën kur kemi qenë, ka qenë vetëvendosje në opozitë, kemi pasur një konsensus të përbashkët që vetingu të bëhet përmes partnerëve ndërkombëtar, që nënkupton që do të bëhet ndryshim të kushtetuese, do të përcaktohen procedurat, kriteret se si do të bëhet vetingu, por që grupi e ekspertëve që do të duhet ta bënin vetingun do të duhet të ishin gjyqtar, prokuror me ekspertizë me përvojë ndërkombëtare në fushën. Pa hipoteka. Pa hipoteka, pa injor, domethënë, pa injor, qoftë gjyqtar, qoftë prokuror ton, po ata do ta bënin vlerësimin bazë të dosjeve, bazë të dokumenteve, bazë asaj që pranohen. Po do hy këtu të lutem. Konkretisht, po që se bot një veting i mirëfillt, a mendon se, tash, pa para gjykime, se vërtet duhet pjesa dërmuese e prokurorëve dhe gjykatësve të largohen nga këta pozita? Nuk mendoj, Instituti Kosovës për Drejtësi, se pakun e 70 vitit të fundit të bën monitorimin sistematik të sistemi gjyqësor dhe prokurial. Brenda vitit monitorojmë prej 6.000 dhe 10.000 seanca gjyqësore. E kemi databazën tonë për çdo gjyqtar, për çdo prokuror, domethënë, se sa është efikas, sa është profesional, se sa ka probleme me integritetin. Thjesht, domthonë, mund të themi që kemi një databazë që për çdo prokuror, çdo gjyqtar e dim sakt se çfarë niveli profesional, etik, integritetit ka.
Në bazë të kësaj mund të themi që problemet kryesore në sistemin gjyqësor dhe prokurial janë pozitat kyçe, pozitat udhëhecse. Që nga viti 2014 mund të themi që kemi një riciklim të të njëjtëve persona qoftë në cilësinë anëtarëve të Këshillit Gjyqësor, Këshillit Prokurial apo të kryetarëve të gjykatave dhe të kryet prokurorëve. Instituti i Kosovës për Drejtësi në momentin që del në konkurs për ngritjen e detyrës gjyqtare të prokurorëve, për kryet prokurorë, për kryetarë gjykatave, e dim saktë se kush do të shkojnë atë pozitë. Do të thonë se kemi nevojë të jemi shumë të mëshëm, kuptohet se për kënd është përgatitur. Po përgatitet këto pozita. Instituti i Kosovës për Drejtësi brenda vitit dërgon me 10 ankesa disiplinore ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve për shkelje dhe tranda, domethënë gjatë ushtrimit të detyrave të tyre. Fatkeqësia është që këta mekanizma brenda Këshillit Gjyqësor dhe Këshillit Prokurat të Kosovës, respektive sekretarët të gjykatave për prokurorët, kanë ndërtuar një praktikë të ofrimit të kulturës së pandërshkueshmërisë ndaj raport me gjyqtarë dhe prokuror. Andaj në këtë drejtim mund të them se e meta kryesore e sistemit të drejtësisë është që edhe gjyqtarët, edhe prokurorët brenda sistemit nuk e kanë gjetur asnjëherë guximin, asnjëherë kurajën në mënyrë për të kërkuar për të bërë llogaridhënës anëtarët e këshillit, anëtarët e këshillave gjyqësor prokurial, po edhe kryetarët e gjykatave dhe të kryet prokurorëve. Antaj, nëse mund ta rumullaksoj, më themi se lirisht më themi se ndoshta mbi 50% e gjyqtarëve prokurorëve janë me full integritet, janë profesionistë, por që ata që udhëhecin fatkeqësisht kanë probleme serioze me integritetin, kanë probleme serioze me qoftë integritetin personal apo profesional. Mbetemi pak edhe te konfiskimi pasurisë. A është edhe kjo një lloj propagande apo mund të jetë sot? Kuptohet ta mund ta bëjë një ligj, megjithatë ka këtu edhe divergjenca, ka mos pajtime në raport me zyrën amerikane dhe bashkimin, po flas mekanizmat ndërkombëtare. Qendra e qeverisjes në çdo qeveri, në shoqëri demokratike, duhet të jetë promovimi i të drejtave dhe lirive të njerëzit. Është e vetë kuptueshme që luftimi i krimit të organizuar dhe korrupsionit, konfiskimi pasurisë së fituar në mënyrë të kundërleshme në një shtet do të duhet të kishte rol primar. Sidoqoftë në kontekstin e Kosovës, besoj për qytetarët, për publikun, për ata që nuk janë shumë të informuar dhe nuk e kanë, si të themi, tërë pasqyrën, nuk e kuptojnë tërë pasqyrën, është kjo. Kosova nga viti 2013 ka miratuar legjislacion jashtëzakonisht shumë të sofistikuar sa i përket sekuestrimit të konfiskimit të pasurisë së fituar në mënyrë kundërleshme. Në vitin 2018 ka miratuar një ligj të ri që quhet ligji për kompetencat e zgjeruara për konfiskimin e të bisë pasurore të fituar përmes veprave penale. Përmes këtyre dy ligjeve, ju janë dhënë kompetenca fuqi plote prokurorëve dhe gjyqtarëve që në çdo rast kushdo që kryen një vepër penale gjykohet, dënohet, barra provës, më thonë të bije tek qytetari nëse dënohet për të vërtetuar se ka e ka marrë pasurinë. Është detyrë prokurorit për të identifikuar tërë pasurinë e personit për ta dërguar në gjykatë dhe pastaj para gjykatës personi që është dënuar me bind gjykatën se këto mjete që i ka fituar me punë të ndershme. Nëse këtë nuk mund ta bëjë, atëherë automatikisht pasuria konfiskohet. Iniciativa e re është, mund të themi, si iniciativë e tretë përmes së cilave shteti për shkak të mospunës së prokurorëve dhe gjyqtarëve po e ia vë barrën qytetarëve. Dhe edhe kjo do të kishte kuptim. Kjo ka kuptim në shtetet me demokraci të zhvilluar, në Gjermani, në Angli, në shtetet më thonë të cilat janë të njohura që kanë gjyqtarë dhe prokurorë me integritet, gjyqtarë dhe prokurorë që nuk e shkelin ligjin dhe nuk bien prej ndikimit të politikës apo grupeve të interesit. Kosova nuk e ka këtë. Gjyqtarë dhe prokurorë në Kosovë nuk është se kanë besim të madhë në publikun dhe nuk janë garantë se të zbatojnë ligjin në njërë të drejtë, pavarë, pashme për të gjithë qytetarë të Kosovës. Nëse më lejohet me rrëmbullaksu, në 5 vitet e fundit, shteti i Kosovës ka rritur numrin e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Shteti i Kosovës ju ka ngritur pagat në qiell. Ka gjyqtarë prokurorë që marrin deri në 50.000 euro brenda vitit. 50.000 euro janë një shumë jashtëzakonisht e lartë për standardin e Republikës së Kosovës. Ju ka rregulluar kushtet e punës në maksimum. Dhe çka po ndodh? Ju kemi bërë gjithë këto privilegje gjyqtarëve dhe prokurorëve, të njëjtit nuk po punojnë dhe na ka mbetur asgjë tjetër veç se t'ju ofrojmë edhe, domethënë, kauça ose si them, domethënë, karrige ku mund të flajnë.
sepse çkret janë rregullu, s'po punojnë, nëse s'punojnë, atëherë le të flajnë dhe çka të bëjmë, t'ia gjuajmë trupin tek qytetarët, që qytetarët tash domon të këtë. Është një iniciativë që është shumë legjitime, është një iniciativë shumë e mirë. Sidoqoftë, për ne e kemi frikën, që është frikë edhe ambasadave tuaja, po edhe me theks veçantë të zyrës bashkimit evropian, që në praktik mund të keq përdoret. Askush nuk mund të jap siguri që vetëvendosja do të jetë në pushtet 3, 4, 5, 6 vite. Nëse mund të jetë në opozitë dhe një leg i tillë mund të keq përdoret ndoshta nga partitë e tjera, nëse e supozojmë se ky pushtet nuk do ta keq përdoret dhe nuk do të kundërvihet kundërshtore politik apo kujdo qoftë. Kështu që në këtë fazë, pa u kry procesi vettingut, pa u pastru sistemi për qytetarët dhe prokurorëve që nuk e meritojnë me qenë pjesë e sistemit, unë besoj që kjo iniciativë është e hershme. E përmene për mos me qenë një pjesë e gjyqtarëve dhe prokurorëve pjesë e sistemit. Po hipoteka, ndëgjom, përsëri, tha se ke dhe të bazën e po thuj gjithë prokurorëve, gjykatësve, njerëzve, kryetarët e gjykatëve. Kemi na shumë njerëz që udhëheqin gjykatat janë bitë e ish, po flasi babalarët e tyre apo familjarët e tyre kanë bërë diferencime, kanë gjyku për atë konës, për nacionalizëm dhe redentizm shqiptar, njerëz me hipoteka, njerëz me një kaluar dyshim. A ka ky element, a ndikon ky element që faktikisht mos të shkojnë shumë procesit për para, mos të miren shumë me luftimin, qoftë krimi të organizuar, por edhe fenomenet dhe dukurive tjera dhe vijante në shoqërinë kosovare? Para përgjegjësia qoftë penale, qoftë civile është individuale, do të thonë nuk mund të trashëgohet nga prindi. Sidoqoftë kur flasim për pozita udhëheqëse, gjyqtar, prokuror, kryetar gjykatave, kryetar prokuror, po edhe pozita tjera ekzekutive. Personi që caktohet në atë pozitë duhet të ketë integritet të pakontestueshëm. Do të thonë duhet të ketë integritet i cili nuk mund të jetë subjekt i çfarë do ndërhyrje të jashtme, ndikimit të jashtëm. Ne e dim që personat që e përmendet ju shumë mirë, kanë pasur familjarë e tyre me hipoteka, nuk është sekret publik që kanë udhëhequr edhe me policinë e Kosovës, kanë udhëhequr me pozita, në brenda këshillit përkorial, është shumë e theksune. Ka qenë e theksune spaku në vitet 2014-2015. Kështu që këta persona nuk është që ofrojnë garancë se mund të ruajnë pavarësinë, pranshmërinë, ndershmërinë e tyre, raport, apo ta luftojnë të keqen. Apo ta luftojnë të keqen. Ta luftojnë të keqen, apo së paku që ka mund të presë, më është të ushtrojnë përgjithësit kompetencat e tyre në basë aso që avë ofrën kushtetuta dhe ligje. Kur këthejmë në retrospektivë dhe shohim që jemi në vitin 2021 dhe kemi përthuj se njëj të atë probleme që kemi pasur në vitin 2013-2014, nëse kërkesa Bashkimit Evropian e partnerëve ndërkombëtar është që 10 vite të luftohet kemi organizuar korrupsionit, konfiskohet pasuria dhe këtë nuk e bëjmë dhe kemi të njëjtë persona përsëris që riciklohen pozitat kryesore, atëherë kjo tregon që kemi një problem shumë serioz. Është pothuaj se pamundshëm që me të njëjtit njerëz, me të njëjtat metoda të presim një rezultat ndryshe. Kështu që kjo agoni mund të them se mund të vazhdojë edhe për kohë të gjatë nëse nuk bëhen ndryshime, nëse nuk do ta kemi një proces në vettingut, nëse thjesht nuk caktohen në pozitat udhëheqëse persona me integritet, persona të cilët e kam thënë duke të emisionin tën, e dojnë më shumë kushtetutën, e dojnë më shumë atë dheun tën, se sa disa me që mund t'i kenë politika apo jashtë politike. Me gjitha të qeveria, Kurti ka fillu, për posë premtimeve, ka fillu të bëjë edhe identifikimin e arrestimin, po flasë kjo qeveri, ndikimi ti me siguri, krijoj një frikë pak sa të njerëzit, fillu në arrestime, fillu në ngritja këtë akuzash, dhe në këtë aspekt, është për të përshëndetur? Në vërtet është e kundërta, sepse në bazë të kushtetutës e përsëres, në bazë të ligjit, policia në aspektin operativ, prokuroria, gjykatat, janë tërësisht të pavarura nga sistemi pushteti ekzekutiv dhe pushteti gjyqësor. Me letra janë të ndarë. Sot, Zoti Kurti, apo edhe kuvendi, nuk mundën të shkarkojnë asë një gjyqëtar, asë një polec, asë një prokuror, sepse me kushtetut u akimi karantuar pavarësi. Dhe që ka ndodhë praktiko që në Kosovë sartë këtë ndryshimet të pushteteve, i shuhem që gjyqëtar, prokuror, polec, në farmyre dhezen, fillojnë me punu me më shumë efikasitet, kemi arrestime, thjesht më thonë, e ka një metodë të vetë në nështrimit ndaj politikës, ndaj kjo nuk duhet të nakëzante, sepse kjo të arrestime, kjo është të kompetencëve të duhet të bëheshin që thunë njësaj,
Nuk ka nevojë për të pritur momentume politike për të aknaqur egon e një politikani, një kryeministri, një presidenti për të kryer detyrat për cilat ne paguhemi. Andaj, mund të themi që ka ardhur, është koha e fundit në të vërtetë, është koha e fundit kur politika në Kosovë të ndryshoj sistemin për mes mjeteve që janë legjitime, legale, demokratike, për mes politikave, për mes procesit të vetingut, por jo për mes formave të tjera të cilat mund të konsiderohen nga publiku, nga shoqëria civile, nga ndërkombëtarët si ndërhyrje në drejtësi. A mendon se pikrisht njerëzit me hipoteka po flasi, të cilët kërkojnë një amolli gjithnjës me që ujku thot, kërkojnë mjegull për me gjithja. Janë edhe ata të cilët, edhe një pjesë tjetër, dhe thot e shoqërisë tonë, që mbajnë pozita vardisen raport me liderin, raport jo vetëm në nivelin partijak, por edhe në nivelin qëndror, qoftë kryeministër, qoftë me ministra, këtu i referohemi edhe policisë, edhe prokurorisë. A ka kësi fenomen? Por, më të them që partnerët ndërkombëtar kanë investuar jashtëzakonisht shumë për të forcuar integritetin institucional, integritetin personal të shërbysve civil, po dhe të pozitave dhe tjera të cilat qoftë janë të emruar politik, qoftë janë të emruar, dhe më thonë, në basë të kushtetutës, në basë ligjës, si që është sistemi gjithësor, sistemi prokurial, apo institucionet e tjera të pavarura. Në momentin kur ki shërbys civil, kur ki zyrtar të lartë publik, me integritet, të cilat i ushtrojnë dhe tyrat përgjësit e tyre në basë të ligjët, ata nuk e kanë frikën as liderit, as kujdo qovë, sepse thjesht ata kanë frikën ndaj ligjit. A banojnë në Kosovë kja kategorisë si pas te? Mund të them që ka Kosovë, në vërtit ka shumë, por që pastaj këta që jenë me integritet, këta që e duan këtë vend, në rast në caktimit në pozita kryesore, në pozita që mund të bëjnë dalimin e qeverisje, zakonisht, jo zakonisht, për në shumicën e kohës anashkalohen. Dhe pasaj kush vijen në shpreje, vijen në shpreje ata personat e cilet nëse marrëm për basë pak o 2-3 vitet e fundit, e shohim që një shumë, edhe sot në ishën e për debatet tona televizive, që deri tje kanë qenë pjesë e PDK-s, kanë qenë pjesë e Nismës, kanë qenë pjesë e AK-s, dhe sot janë bërë pjesë e pandashme, ose një farë mjëre i vardisën pushtetit, më dhoni i thurin e lojë, i thurin tjeshtë, më dhoni pojënë të netit persona, dhe këtat netit persona, më besoj që mas paku që kanë, është që kanë profesionalizëm, po e kanë shumë të zhvilluar, se të temet, më thonë, servilizmin e cilë, fatkesisht, jo rallëher në Kosovë, po i promovën individ të caktuar, po që është shumë e dëmshme për sistemin. Apo, balafaqut Kosovë edhe në qeverin, kur ti dë me qkapje, apo me kapje? Kjo dukuri, po flasë, kemi me vite që është akuzu partia ma hershme në pushtet, tash kanë ardhë këta, por shkarkohen borde, po e mnohën njerëz me gjithate kuptohet subjekti politik që më ka shumicin i cakton njerëz dhe vetë, po a cakton njerëz profesionista, si pesheti këta? E poro, e them me përgjithësi që me të vërtet ka nevoj për ndryshimin e qasjes të menagjimit të administrimit të institucionet të pavarëra. Të teshte jo e sinqert nga ona jonë, nëse themi që shumica e bordeve, shumica e pozitave që jenë duke u shkarkuar, kanë të reguar integritet, kanë të reguar dhe vëtshmëri, ose që janë emruar në pajtim me procedurat e ligjet. Kështu që një qeveri e cila për një mend e ka qëllimin e mirë për të ndryshuar, për të mirë qeverisën Kosovë për mes edhe shkarkimit të personave të caktuar të cilet janë emruar në të kundërleshme ose kanë bërë shkelje, këtu e të parë pa dyshim si diçka jashtëzakonisht shumë pozitive. Po ashtë njëjtë pozitive nëse gjatë proceset të shkarkimit këtyre personave së po ku respektuar standardet minimale të ligjit, kushtetutës apo procedurës. Nuk mundesh në një shtetë demokratik edhe nëse të kuptohet se dikush është një vrasës serik, edhe gjithë dhe din që është vrasë e serik, ta dënësh me vdekja, po ta dënësh me një vendim gjysor, pa e zhvilluar një proces të drejtë gjysor. Të mëndon, kjo është minimumi që e bëndalimin në mes një shtetit demokratik dhe një shtetit, të më thonë, arbitrar, një sistemi arbitrar. Në këtë kuptim, kuove të fundit, më të them lirës që gjatë procesit të shkarkimit, të shumë pozitave, nuk është respektuar gjithmonë procedura dhe është shkuar me atë arogancën
e numrave apo arrogancën se kemi fituar ose qytetarët populli na ka votuar 100%. Po ne referohemi pak rastit të dy kryetarës KQZ-s, është respektu këtu ligjin? Në raport me kryetarën e KQZ-s mund të themi që si Institut i Kosovës për drejtësi kemi nësuar procedura, flas në kuptim të asajt pozicjat që ka si gjyqtare. Në bas të asaj që ne e kemi monitoruar punën e saj si gjyqtare flas, nuk është që ka pasur integritetin e plot, në vërtetë ka pasur integritetin shumë të kontestuar. Si të qoftë në rastin e pozitës e saj, duhet ta kuptojnë presidenti apo edhe çdo jurist me njuri elementare. Mënyra si është hartuar, konceptuar kushtetuta e Kosovës, është konceptuar për një shtetë të ri, flasë në vitin 2008, që nuk ka pasur përvoj qeverise, nuk ka pasur përvoj institucionale, dhe cila përvoj ka mundur të keq kuptohet, keq përdoret në praktik nga lider politik. Kushtetuta e Kosovës është hartuar në atë kohë për lider, mund të them edhe me emra, sëtë si Hashim Thaçi, Ramush Haradinaj, Fatmi Limaj, po flasë për lider të cilet, për një kasë të cilet, është e vërtet se kanë dhenë kontribut të pa më hushëm që atë luftës, por që pas në qeverisje është dashur faktorin ndërkumtar për mes kushtetutës një formyre të caktën disa garanca kushtetuse për mes të cilave të njëtit nuk mund ta keq përdorin. Jo vetëm emrat e përveçëm, por kush do që mund të jetë në qeveri. Për këtë arsye, Kosova ka ndërtuar, themi, institucione jashtëzakonisht të pavarura, që nënkupton që presidentit i jepet e drejta për të emruar këta persona, po jo për të emruar presidenti ex officio, po në basë një propozimi që vjen për këshillit gjyqësor, këshillit për gjatë Kosovës, gjykatës supreme e të tjerë. Po kur vjet tek shkarkimi, të më thani kanë komplikuar procedurat, duke ja pamundësuar presidentit që në mënyrë autonome të shkarkoj këta persona. Dhe kjo ka pasur për qëllim që mos të vjetrit e konflikti mes të institucioneve kushtetuese ku varësisht ne kemi zgjedhje çdo 2-3 vite, ndonjëherë çdo vit. Çka do të ndodhte nëse çdo vit kemi ndryshim të qeverisë dhe çdo qeveri që vjen i shkarkon këto pozita. Atë do të kalonim, mund të themi lehtësisht në një situatë ku sot kishim fare që ndryshmëri institucionale, sot kishim fare memorie institucionale dhe do të ktheheshim në Shqipërinë e viteve 90-a, 2000-a ku varësisht se cila parti politike ka qenë në pushtet, dhe më thonë është ndrua dhe kretë administrata publike, dhe kjo nuk është shëndosh për që ndryshmërinë institucioneve kushtetuse në një vend. Zoti, komenton pak rastin e refuzimit të gjykatës kushtetuse në raport me interpretimin e kërkesës presidentes për emërimin e antarëve tjerë të KQZ-s posë këtyre. Si e shëti këtë çështje? Por është një qëndrim zyrtar i gjykatës kushtetuese që nëse s'ka bëj ka ndodhur para 4 viteve kur nuk e di nëse zoti Thaçi apo kush do i kishte dërguar një kërkesë për të marrë interpretim nga ana e gjykatës kushtetuese. Gjykata kushtetuese kishte kthyer përgjigjen një që kthehet tek presidenti Osmani ku kishte thënë që gjykata kushtetuese nuk mund të bëjë interpretim të një gjendje e cila në një kohë të mëdhenshme mund të vijë të më thonë për të vendosur në gjykatën kushtetuese. Kjo dhe më thonë është një qasje e re që gjykata kushtetuese ka morë se poku në 4 vitet e fundit, anë edhe gjykata kushtetuese nuk mundi ndërraj qëndrimet, të më thonë varsisht se kush është president, ose kush, kështu që unë besoj që presidenti e Republikës tani më ka praktika të më hershme, dhe këto praktika janë se poku nga viti 2008, se si është bërndarja e pozitave në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, dhe më thonë se partit politike basë fuqisë, që kanë në zgjedhjet e fundit, po ashtu pasaj ndonë, më dhënë edhe pozitat apo antarët në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Kështu që unë besoj presidenti ka shumë të lehtë të vendosë në bazë praktikës, në bazë ligjit, në mënyrë që në publik, po edhe tek partit e tjera politike që sot janë në opozitë, mos fitohet perceptimi se presidenti marrë anë në njërë anë. Edhe për fund edhe diçka, do thotë se duhet ndoshta shumë kohë, me gjithatë jemi në fund të misionit, arrestimet e fundit qeveria Kurti, përsëri pi referohem kësaj qeverie, apo arreston peshqit e mëdhaj, apo arreston ata që vërtet duhet të arreston, jo vetëm subvencioni, po ati edhe në Ministrinë e Infrastrukturës, po flasë ngritja këtë akuza është tila, apo duhet të shkojnë njerës edhe më të fuqishëm për skenes politike, për të reflektu edhe të faktorin ndërkombëtar me që ja është edhe si para kusht për liberalizim. E kemi thënë disa herë se Instituti i Kosovës për drejtësi kemi numër të madh të raporteve të publikuara.
e por arrestimit dhe ngritja këtë akuzave në Republikën e Kosovës, gjithmonë duke bazuar në praktikat e drejtimit tanëshme, nuk të thonë asgjë. Sepse kemi pasur edhe arrestimin e ish-guvernatorit të Bankës Qendrore të Kosovës, po sot shteti të paguaj 100 mijë euro të mos problem. Kështu që po, është e vërtet që policia, prokuroria i dhezin motorat, varësisht për ndryshimit pushteteve, për të mëqu mesaj që për luftojmë krimin organizuar dhe korupcionin. Po ne du të presim tani se po, nga këto arrestime, të presim 2 apo 3 vite, të zhvillohet një proces gjyqësor dhe të shohim se këta persona të arrestuar, ato të denohen, sa të denohen, dhe ato të kemi konfiskim të pasurisë e fituar në njërë të kundërleshme. Kështu që e përsëres në aspektin organizativ, në aspektin operativ, policia, prokuria, gjykatat janë super të pavarur nga ekzekutivi. Thjesht, mund, ekzekutivi mund të lëshojë komunikata, mund të lavdohet me punën e policisë dhe të prokurisë, po këto janë institucione që nuk varen dhe nuk mund t'i atribuohen as të mirat, as të këqijat, të më thonë, qeverisë dhe kuvendit nëse këto punojnë apo nuk punojnë, nuk punojnë si duhet. Nëse morën për bazë raportet e këtës prapës, së poku që nga shpallja pavarësisë këtej, ende nuk e kemi asë dhe një rast profilit të lartë si të është denuar për korupcion dhe është duke vujtur denimin. Konfiskimi i pasurisë pëthuj se është në shifra qesharake, sekuestrohen me qindra miliona euro, po që pastaj ato sekuestrimi asë njerë nuk përfundojnë në konfiskim në mjetët cilat i kthejnë bugjetit të Republikës Kosovës. Po, hymi edhe diçka, po a duhet të arrestohen vetëm ata të cilët janë përqyj përshqit ma të vegjil, apo po e marrë me një shembol ma konkret këto dito shumë aktual. Është ble në privatizim toka me 7 euro ari, apo ashtu diçka ari, apo një, po flasi mas ma e madhe, është shqit me 2-300 ari, dhe thotë ndërkohë, 2-300 euro. A duhen këta të hullumtojnë që ja kanë mundësu këto, apo vetëm ai që ka kry këtë punë? Nuk du të më thome para gjyku për asin konkret, sepse pa i pas gjitha informatat edhe mund të him në hak të hik të kuj, po nëse flasim në parem shtetit gjithmonë të hetën, bën hetimet pavarura dhe kur gjenë dëshmi se ka vepre penale, ndjek penalisht dhe gjykon personat të cilët janë të mveshur me pushtet, cilët kanë kompetenca, përgjësi më të madhe për të keqë përdorë, të më thonë detyrën zyrtare, cilë pas e mund të ketë ndikim financiar jashtë zakonisht të madhe. Dhe AKP-ja për shembull është një ndërto. Dhe shtrohet pyetja se gjithë këto proceset të privatizimeve që kanë ndodhur në Kosovë, ose mënyra më e lehtë, më e mirë, që të mund pas monitorimit tonë, që keqë përdoret jashtë zakonisht në bugjeti, është me rastin e shpërndësimeve, dhe më thonë, ministrat dhe cilët bëjnë autostrada Mitrovic-Pej, Prishtinë, Gjakov, apo tash, dhe më thonë, e kuptën, nëse je prokuror dhe dënë me hetu si duhet, e kuptën se si ka mundësi që familjarët i ministrave kanë ditur para prakesh pëse do të mi bleni 10 hektarë, 10 hektarë, 5 ari, 10 ari, dhe më thonë, nga një pjesë ku do të bënë shpërndësimet. Dhe nëse ajo tokë është blenë me 50 euro ari, pasa kërë në bosh përnëzimit e në bëhet 3.000 euro. Këto veç duhet vëllnet nga ona prokuris, gudzim, pavarësi, panshmëri, gudzim me i hetu këto raste. Kështu që tek ne, më shumë i hetojmë disat profilit tëllët, në dhonë, ne për monitorimit tënë, më në them që ligjë zbatot njërë tash për nëse dikush ka vjedh një qikolat, ka vjedh 2 litra qëmsht, apo një kjerë dru. Apo dru, apo që ka bëdion, por kër vjetë profili lartë, atër janë shumë atë kujdes, shumë prokurorët dhe gjyqtarët një farmire, ka një laj solidaritetin dhe tyre në raport me ndjekin, apo mos ndjekin e tyre. Zoti, miftare falinderes shumë, me shpresë se do të shenjën e përsëri, suksese dhe falinderes. Falinderes për juve, shtë kënësi. Të lishikus të ndëruar ishte e tëra edhe kjo përson të mirë pashme në emision në ardhë shumë.